Një këngë shumë popullore në këtë vend u bë e njohur në të gjithë botën kur u këndua nga Timoni dhe Pumba tek Mbreti Luan. Hakuna Matata. It's our problem free philosophy. Hakuna Matata. Yeah, yeah. Okay, do t'japim dy fitues. Ata të dy që kanë dërguar të parat mesazh për vendodhjen do të marrin bileta për njëri për Rainbow dhe tjetri për One Republic, datat 5 dhe 8 në stadiumin Qemal Safa. Jepi. Kjo është ndihma e fundit. Në vitin 1998, një sulm terrorist në këtë qytet shkaktoi mbi 200 të vdekur dhe shënoi daljen në skenën botërore të Al-Qaidas. Oh. Pra, kjo është ndihma e fundit fare. Pas asaj ndihme ishte bukur me Hakuna Matata, kjo të mërshme. Ah, pra, kështu e kemi neve. Ky është. Shkollar të poshtë. Edhe Hakuna Matata? Një këngë shumë popullore në këtë vend u bë e njohur në të gjithë botën kur u këndua nga Timoni dhe Pumba tek Mbreti Luan. Hakuna Matata. For the rest of your days, it's our problem free. Provojmë sa këndosh po tetë. E pra për të qenë të rinë duhet një Hakuna Matata. Faktikisht kemi rruar të përshëndesim Rominën me bazën tonë të preferuar. Oh. Për të bësh gishtat këshu, si formë pistolete. Shupen qitë t'i gjuhe, si t'krije volumen maksimum. Mi përshete buzët si Big Basta. Oqa. Okej. Okay. Kjo është e fundit nga Nas e Damian Marley, Distant Relatives, që kënga As We Enter, në fakt albumi është Distant Relatives. Represent As We Enter, edhe është motoja e klubit të mëngjesit. Atëherë, ka ardhur momenti për të bërë edhe lajmet skiç këtu në klubin e mëngjesit. Duhet të them se Orion Kulo na ka shkruar, të qesh me gocë. 922 i ka tre shifrat e fundit të numrit dhe Orion Kulo na thot se simfonia e Beethovenit, e cila është kompozuar për nder të një njeriu të madh, titullohet Eroika. Bravo, je fitues. Bravo. Është sakt. Është sakt. Kështu që do t'i japim Orionit dy bileta për Rainbow. Rainbow me Uli Roth. Mm-hmm. Datën 5 qershor në Qemal Safa. Në Qemal Safa në orën 20:00. Bravo Orion, ke fituar dy bileta, kështu që të vish ti marrësh këtu. Ervin në Tiranë ta prelizëm pas shtesa. Ora është 9:41 minuta dhe kemi mbritur në lajmet skiç. Dhe një vjeçari po digjet nga malli për makinën me qera. Dy javë pasi është rikthyer në timonin e Volkswagenit të tij model 2 të vitit 1993, 41 vjeçari nga Tirana Artan Koldoku deklaroi për mediat se ende digjet nga malli për Audin A6 që pati shansin të ngiste për një fundjavë gjatë një udhëtimi pune. Ajo makini kishte të gjitha: sedilje të rehatshme, tavan për xhami, luante kompakt disje dhe më botresha, thot zoti Kollodoku, i cili qartas ka rënë në dashuri me Audin. Kishte termometer që tregonte temperaturën jashtë, kroskot të lëmuar me dizenjo ekonomike, të vinte ta puthje, ta prekje, ta lepije. I pyetur për rrotësira të mëtejshme, zoti Kollodoku pranon se pulti që ndiste makinën nga distanca ishte një send magjiplot, dhe se ideja që një burr tjetër po shijon tani Audin e tij të dashur e çmend dhe torturon. Okay. Ndërkohë, në lidhje me kompozimin e Beethovenit, ka qenë saktë edhe Arsida, por ka ardhur me vonesë nëpërmjet emailit. Arsida. Po mirë, të shkojmë deri në fund programit, nëse s'kem fituar të tjerë, ja vim Arsidës dy bileta. Patjetër, pse jo?